I arestuari për vrasjen e çiftit të moshuarve në fshatin Bodrisht të Dropullit ka mohuar paraajtuesve që të jetë ai autori. Thoma Mastora nuk ka pranuar të ketë goditur për vdekje Kosta dhe Kleonishi Ilian, pavarësisht provave të gjetura brenda banesës së çiftit. Përpos kësaj fjalie, Thoma Mastora nuk ka pranuar që t'i përgjigjet asnjë pyetje tjetër. 69 vjeçari do të dalë ditën e martë para gjykatës ku do të njihet me masën e sigurisë arrest në burg. Asnjë avokat nuk ka pranuar që të mbrojë 69 vjeçarin, ndërkohë që aty është caktuar një avokat shteti. Prekës është reagimi i ftiqia Mastora, gruaja autorit të krimit në Dropull, i cili vrau çiftin e të moshuarve. Me lot në sy ajo kërkon dijes për këtë ngjarje të rëndë. Ajo ulet në tokë dhe shpërthen në lot, ndërsa thot se bashkëshorti i saj, Thoma Mastora, kishte marrë edhe një kredi, të cilin nuk ka mundësi tashmë as ta shlyej. Unë dekje, unë ju thash, e dje, në kjo është e kishë, lekin, nuk, bendeve a kita kishë nërmend, atë dje, po, kjo se kishë nërmend. Dhe të shkarkon dhe të kumë, u zhuti e lejt të vindë të shkarkon dhe siç, bende nga hera, nuk, më mirë muan, muan, jo botë, botën jo, botën jo. Qaj muaj, i munguan një latër, i munguan një latër të ati, pse të vejtë të marri kredi e i pa lupa, pa pyetur muan në bankë. Qa borë kam të si? Unë që faj kam të si? Që faj kam unë? Qa të bej? Të vrasë vetën? E shë më katë? Apo së shë që? Qa të bej? Nuk më ndoj për ata një pojnë. Nuk më ndoj! Kje kërkojnë! Nuk më ndonë! Nuk më ndoj një qikë! Ajde për mu, për ata një pojnë, që zonë, qa të bëjohë, ku kam të kjejtë, ku kam fëqi honë, ku të vete, ku të mbite. Se mu vjenë gjeni të kjejtë. Thoma Mastora u arestua një ditë më parë më 5 maj pasi akuzohet se vrau çiftin e të moshuarve Kosta e Kleonishi Ilia, 80 dhe 84 vjeç. Pasi piu kafe në banesën e tyre më 2 maj pas një konflikti të çastit, ai ka vrarë çiftin dhe është larguar. Të moshuarve ju konstatuan shenja dhune me sende të forta në kokë dhe pjesë të tjera të trupit. Ndaj tij rëndon akuza penale vrasje në rrethana të tjera cilësuese dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, shpërthyese dhe municionit. Pasi në momentin e arrestimit i është gjetur një sasi municioni luftarak, si edhe mjeti me të cilin ka vrarë të moshuarit që është dërguar për ekzaminime të mëtejshme në Institutin e Policisë Shkodër.